Edicioni i treti i emisionit më të shikuar për Puthën po vazhdon të transmetohet çdo ditë duke u shoqëruar me një prime ditëve të shtunë ku po shpalosen më gjërësisht situatat. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Debatet të ashpra po ka mes konkurenteve në studio, por debatet shumë herë nuk po mungojnë as në takime. Së fundi Ada në takim me Hysenin u acaruan duke diskutuar të kaluarën e Hysenit me Alvisën. Ada është njëra nga konkurentet e përputhen më të komentuara, natyrisht për shkak të takimeve me djemt, gjithashtu edhe për dukjen e saj. Me hyrjen në program, Ada mori vëmendje me tiparet e formësuara trupore. Ndërko përveç komenteve nga ndjekësit, për dukjen së fundi është publikuar një foto e cila tregon se konkurentja e përputhen ka punuar si eskort. Kujtojmë se ajo nuk ka zvoluar detaje rreth jetës së saj se ku ka punuar më parë, dhe burimi i lajmit nuk dihet nëse është 100% i vërtetë.